Efin në një moment dëshiron të ndjej pak parfumin e Luizit dhe I afrohet për t'ja ndjerë, ndërkohë ky fundit nuk e lejon për faktin e vetëm se nuk dëshiron që Kjara të bëhet xheloz për të, ndërkohë Efin me shaka I ka thënë do të gjuaj. Ndërkohë në një moment Luizi është dëgjuar të thotë: "Gjuaj, gjuaj, po të çoj tek Kejvina pastaj." Duke nuk kuptuar faktin se nëse ti më gjuan do dalësh si Kejvina Kthjella siç bëri ajo në primin e shkuar që më goditi dhe më pas doli nga shtëpia e Big Brother VIP Albania.